E vërteta e kësaj pune është 20 herë. Mbas një viti do kemi 145 zgjedhore, një sekondë po ta bëj si lajm, po bëj si hyrje. Ore un them për 9 vite. Çfarë ka përfituar? Do hyjë 9 vite kosovarët nga mbledhjet e qeverive. Po nuk harroj asgjë, mos kimë. Po pra, jo po mos dil. Një vit mos dil me premtime, masiv një premtim. Ore thuj çfarë është bërë për 9 vite. Po valem ta them këtë. Po pra, jo po lere këtë. Po jo kjo është mashtrim. Po s'është mashtrim. Po thuj çka ke realizuar. Po ku e ditin çfarë do them u gjysh. Po prapo, sepse un po bëj pyetje çka ke bërë për 9 vite, ti më thua për vitin e 10 do bëj këtë. Jo, nuk do të bëj pyetje çka do bësh. Asgjë. Po më jep për 9 vite. Çka ke bërë për 9 vite, siç e ke thënë. Ja, ta dëgjojmë, ta dëgjojmë se. Po do të pasi viti. Po jo, më vjen keq tani, unë kam bërë pyetje për 9 vite. Nuk ka asgjë. Ta them është zbatuar nga mendimet e dy qeverive, kim thon pas një viti. Mirë që nuk drejton emision Premxhit. Po jo, më ke. Unë i bëj për 9 vite, ti më thon pas mas në vite, a kupton, është hipokrizi. Ai tani e bën kastrim të gjithë ta kupton. Ai tani e bën kastrim të gjithë. Ti më thua çfarë do bëjmë për një vit tjetër? Ja,